Ka vespak duhet me frikë se disa të ndërën mikrofonin. Gjali. Apo ndëzohet zoni? Ndëzohet. Apo? Po. Okej. Okej. Shikus në rumë, kemi pak kësë probleme me mikrofona. Kështu që duhet me frikë edhe njerë dhe i sotë ndërën mikrofonin mësafirit të në sotën. Gojnë falje. Aspo bërë. Ja, aspo bërë. Së t'ja për ndëzohet. Ose me ta mikrofonin tam. Okej? Hajde, sa shpjabujmë dyqysh për ndërën me njerë. E na përvazhdojmë, përvalëzojmë. One, për foli, dhe më thonë sot, e kemi pru mësafirin tonë për me fol, e rëllë dhe legun për me fol për më të fundit në Federatën e Basketbolit të Kosovës, që ka përndodhë me të, dhe të pysim pytje për Ligën Balkanike, që ka trejnë në vitin 2014, me ndeshët edhe ndeshën tërkomtare, etjer, e tash, ndo këtë jemi gati. 1-2-3, test, mirë. Okej. E në gati? Po, gati. Mirë më nëzjesi edhe njerë, se së pojtë me ndëgju ma herët. Mirë më nëzjesi të i stafet dhe të gjithë shikusit të kënë pasurë. Mirë më nëzjesi, fanderi që jeni me neve, e që ka pëndohë në Federatën e Basketbolit? Hajri sholla. Po mirë, po mënej. 2013 që i kogja ka qeni sukses që më mërmendja. Po në mënej që risia ma madhar që që nga dje Federatën e Basketbolit e ka zyre të reja, dhe me tonë jemi gjëvendosur, respektive shtë i kemi marrë edhe disa zyre në një objekt të trektia në Dragotan, ku dhe t'jen kushtet shumët mira për punë dhe për pritje dhe për fetë organizimin e federatës, po ashtu jemi shtuar në staf, kemi edhe staf të dediguar për maradhanin ndërkombëtare, natërish staf i vjetër vazhdojnë punën, këtë vitë, pakët dhe riso viti kaljum, të them kështu 4-5 mujtë e vitit kaljum prej nga unë e komarë posin e kryetarit, kryesisht kanë qenë të koncentruar në organizimin e federatës, në rehabilitimin e bugjetit të federatës dhe disa gjërave të mbrendshme të federatës, këj vit dhe i kushtohet më shumë ndërkombëtarizimit dhe punës me gjenerata të reja. Sa e përket ndërkombëtarizimit, vitin e kaljum e patëm do më thënë në kuadrimin e PS dhe Prishtinës në Ligën Balkanike? Po, në mendoj që ka qeni hapë shumë i mirë, natërish që edhe PS dhe Prishtinë në duke dëshmore dhe më thonë që me të drejtë në duke marë PS dhe janë të them konkurentë të barabartë në atë ligë. Jo dhe në që sonë të PS zhvillon ndeshin dhe më thonë këtu kundër Balkanit, nesër Prishtina zhvillon ndeshin në Sofia kundër Levskit. Shpesoj është të dy ekipe të korin fitore dhe të fillojnë dalë nga dalë të ngritën atë Final Four-in, Final Six-in. Po, PEA nisi pak më nga dalë, po u këfjallë. Kako, PEA nuk ka zhvillua dhe shumë dëshje, për mëne që kako për rehabilitim, ka qenë një starti nga dalë, që më në kësha thonë ma shumë, jo atë shumë fatu, në kom qenë shumë prezent në dëshën e parë, kërë ka zhvillu me Kozhupin në Gevgeli, në dëshje të cilën paka shumë e kanë pas në dore, kanë të shu në fund, po, ka ndodhë të gjana, fitore e hungja. Topiru më lakë. Po, topiru më lakë, si qërë. Mirë, e pomë, dhe më thonë, djekë e lajmë i madhe, lajmë i që FIFA pranën, dhe më thonë, lojtë mitësore të Kosovës, edhe pse me një farloj fusnote, me kufizime, qëfar disponimi është në FIBA? Po, realisht, në FIBA, në disa restriksionet të cilat e egzistojnë në FIFA, nuk jo në FIBA. Dhe më thonë, kushtimisht, më thonë, ma letë më pranu në FIBA, se në FIFA. I vetëmi problem është që në FIFA, është zoti se Blatteri, që i ka qenë përkrasi madhe i në tërkomtarizimit të të Kosovës, dhe e sa fatë këtësia e onë është që në FIBA, endë njërin dhe njërës të këtë që është Bora Stanku, ishë sekretari general dhe njëri, që është Antan Deri i bordit të FIBA, se cilë është dhere në gjdo mbledhje dhe natërisht paka shumë së pëdën kërkush me janë prish qefin të në kështu kushtimisht. Po, për kundër kësaj, me dhe që disa levizjet në sretë Kosovë e ka bëdë me dhënë si Balkan Liga, mardhani dhe me dhënë të saj përket të fletë lëshimeve, respektivisht transfereve ndërkomtare të zetë jënë të reguluara, do të besoj të zgjeron këtë vetë edhe me pak, ne për momentin kemë bërë plan dhe me dhënë që FIBA të kërkojnë ndim në zhvillimin e basketbolit në përgjithsi në Kosovë, dhe me dhënë ekspertave kryesisht ndërkomtar, ndërsa shpesoj që qysh në shtator dhe bëjmë edhe aplikimin zyrtar edhe njerë, të provojmë të kështë mështë e më pranuën, e komendu me caktu një takim e FIBA, sepse bordi ashëm qëndrori, cili vendosë për këtë qështje, është me 1 dhe 2 shkurt në Barcelonë,
ka dy probleme, së pari nuk do të ke mundësi të takohem gjatë këtij muaji me ta, takimi në arsaktuar për shkurt, domethënë pak a shumë dashti për mjik atij takimi. E dyta është që shkuar ajo në Barcelonë, po ashtu është pak e vështirë për shkak se në pasaportat e Kosovës. Është vështirë të shkohet, nuk ka hiç se duket viza për Spanjë. Kështu, po ta shohim, ta shohim. Do të kemi punë. Tash na rreth neve domethënë në rajon i kemi edhe kombëtarët, ndoshta prej kombëtarëve më të fortë në botë, domethënë janë kroat, serbët, janë disa kombëtarë shumë të fortë grekët. Gjithashtu, që shëndrojmë na natë, për shkakun pezojmë që nesër më leju ndeshjet të kombëtarës së Kosovës. Që shëndrojmë sa i përket cilësisë me kombëtare? Pa, dhe si vetë fakti që nuk jenë në garë ndër kombëtare nuk t'jep një ide të qartë ku jemi. Unë mendoj që Kosova ka potencial, nëse do të fillohet një punë sistematike disa vjeçare, jo shumë, nështi 5-6 vjeçare, në shumë i sigur që ne për 5-6 vjet do të mund të kemi një repestacion shumë solidit, cilë do të bënd të gara. Fatkeci është që të ne shumica dërmunës e klubeve, edhe klubet më të mdoja tona, janë të koncentruar akryesisht në ekipin e parë, shumë pak mirën me zhvillimin e gjenatave të reja, e kjo na kushton. Kjo na kushton edhe me pare, kjo na kushton me kohë, kjo na kushton me mos zhvillimin e gjenatave të reja, kjo na kushton pak a shumë edhe me ramin dështi të interesimit të gjenatave të reja për zhvillim. Në anën tjetër, kemi problemin e madhë me ligjin për sponsorizim. Unë mendoj që kjo është çështje kyçe për zhvillimin e sportit në Kosovë. Unë në atë postin tim tjetër të kryetarit të Odës Amerikane, shumë duke lëbuar, dhe më tonë vetë Odës Amerikane, shumë duke lëbuar kunder për aprovimin e ligjit për sponsorizimi, kemi dërguar edhe propozimet tona konkrete Ministrisë të Financave, edhe më kam një premtim kështu edhe nga këshilltari Ministrit të Financave, edhe nga Ministria Natyrisht e Sport Kulturës, që do të procedojnë me atë, që do të ashqytojnë të themat vendim që edhe mësë ljarë këtëri në muajnë marës dhe në japin do me thonë një përgjegje. Që bizneset me vasë lecime nëse sponsorizojnë aktivitetet? Sigurisht, se po që se bizneset dhe të kënë lecime mund të ndodhë që edhe bizneset dhe të kyqin pak sa në klube, ndështë të mjenë me organizimin e klubeve, e gjithë atë e bizneset nëse dinë me organizu bizneset e veta, këshin ditë besëm i organizu dhe pak edhe klubet, natërësht, jo me kontrenera dhe basketbolista, po vetëm marë me organizim të klubeve, por edhe me ndihmu, ndikmesa e tyre që dhe t'i japi klubeve dhe t'i ishte shumë e mirësardhë dhe natërështë dhe të bëjtë në revolucion të them në sport në basketbol përgjësi. Shtu që nuk jem shumë i sigur që përse në darim në arenë ndërkomtare sa që dhe t'kemi ndë një sukses të hatashëm, po më të shojmë. A tema, aty është me rëndësi shumë, në më dhëmë planifikimi janë fatë gjatë nëse fillohet sot puna, atër pritët që mas 10 vjetëve nështë ta me po frytët, që ka përbohet në drejtëm, dhe më thonë, në përgatitjen e gjeneratave të reja, nështë ta kampet ndryshme, ose në një shkollë, është në plan, ose diska të tjilë. Po të thëmë të drejtën, do të punohet një pak ma sistematikisht të pak ma që ma fa gjatë. Po me gjitha të burimit, të gjitha këtyre në vetë klubet. Federata është pak e për në pamundësi që të organizoj brenda klubeve. Për t'ju ndikmuar, onë tash të të kërkojmë nga FIBA, do me në ndërgimin e ekspertët të tyrve, ndështë i hartimin e një programe, onë këmë kërku, do me të nga këshidhë janë profesional, për edhe nga njës tjerë të basketbolit që të hartoj një program detajt për zhvillimin e gjeneratave të reja. Fatkesisht dhe risat, askush nuk e ka punu, kërkesa është aty, do me të në që një 4 muj, që me bënd të mendoj që me siguri që nuk kemi ndë një ekspert të dur, apo një grup ekspertet që kanë vullnet të punojnë, dhe më thonë, në këtë drejtim, se dhe qoftë në këtë drejtim do të kërkojmë, dhe më thonë, në ndihmës nga FIBA, që besoj që kjo nuk të të në ndalohet, dhe më thonë, besoj që kjo të të në rjohet, edhe që të punojmë një program, të them të drejten, po në kom pasë një bisit me një grupë sponsorës të temë kështë kushtimisht, pa dashë me zurë emnin të cilët kanë shprejkë shumë të interesum që ta finansojnë një loj programi të zhvillimit të rinë a fa gjatë një 6 vjeqarë, por në munges natërisht një programi detal as investitori nuk është interesum investu. Mirë, falemderit shumë që ishit me neve, falemderit edhe për këto informata për Federatën e Basketbolit Kosovës, shpesoj që vazhdoni me njëjtët hapa, edhe do të kemi lajme të mira ndoshta edhe në këtë vit, ose edhe në vitin e ardhshëm për lojt ndoshta miqësore të kombëtarës, njëjtë se në futbol dhe tashojmë edhe kombëtarën e Kosovës, ku e kemi në basket. Falënderit shumë për ftesën, ne kemi pasur disa ndeshje në të kaluarën, po me sukses
pegjet e mirë, po jo me reprezentacionet e Evropës, po shumë me të Azisë dhe të Afrikës, po si do qoftë, unë të shërëjtë i familjë për ftesën dhe për interesimin të cilën, si do mos në kohë të fundit, kanë Kosovë është duke e bërë për basketbol në Kosovë. Besoj që do të vazhdojmë me këtë interesim, falënderit edhe njerë. Shikues ndërruar, tash është koha për të përditshmen tona.